Vendimi i Qeverisë së Republikës së Kosovës për masat e përgjithshme dhe të veçanta për kontrollin, perandalimin dhe luftimin e pandemisë COVID-19, që hyri në fuqi më 22 janar, përfshir masat e reja mbi hyrje dhe daljet e qytetarëve në Republikën e Kosovës apo edhe nga Republika e Kosovës, përkatësisht nevojën e domosdoshme për certifikatën e vaksinimit me 3 doza apo atë me 2 bashkë me testin PCR negativ, që duhet tjetë jo më i vjetër se 48 orë, ka vështirësu dukshëm lirin e lëvizjes e qytetarëve të komunës të Preshevës. Dihet se destinacioni më i frekuentuar nga ana qytetarëve të komunës të Preshevës në veçanti dhe shqiptarëve të luginës të Preshevës në përgjithësi është Republika e Kosovës. Andaj, ky vendim dëmton seriozisht banorët të luginës të Preshevës, duke qenë se një pjesë jo e pak të tyre nuk mund të marrin dozën e tretë, sepse nuk kanë kalu mjaftushëm muaj nga doza e dytë, dhe shumë prej bashkëvendasve tanë nuk kanë edhe mundësinë financiare për ta kryer testin PCR, sa herë që e kalojnë kufirin, i cili kushton rreth 50 eurove. Prandaj, kjo mos po e kufizon lirinë e lëvizjes midis komunës sonë dhe Republikës Kosovës, ku edhe punojnë, studiojnë, shërojnë, apo dhe për nevoje të ndryshme. Prandaj, ne kemi kërkuar tashmë nga organet përgjese të Republikës Kosovës që të rishqyrtohet ky vendim përkatës apo dhe të plotësohet drejt lehtësimit të lirisë së lëvizjes së qytetarëve tanë.